Viceprim-ministri Republikës Kosovës, zoti Albin Kurti. E nderuara kryetare e Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vendosje, zonja Arbriena Gavci, e nderuari nën kryetar i parë i Lëvizjes Vendosje, Glauko Njufsa, një herë asgjë dhe kryetari i Kuvendit të Republikës Kosovës, e nderuara nën kryetare e dytë e Lëvizjes Vendosje, zonja Mrika Limoni Myrtaj, e nderuari sekretar organizativ, Alim Rama, e nderuara koordinatore e Komitetit Profesionale Dejona Mihali, të nderuar delegat të Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes Vetëvendosje, ministra, deputet, zëvendësministra, kryetare, nënkryetare të komunave, asamblesë komunal, përfaqësues të qendrave tona, të dashur aktivistë dhe aktivistë, motra dhe vlezër, zonja dhe zotrit, nderuar të pranishëm, ju faleminderit dhe ju uroj mirëseardhje në mbledhjen e 53 të Këshillit të Përgjithshëm të Lëvizjes sonë të përbashkët. Siç jeni ndjeni, kjo është mbledhja jone e fundit për vitin 2023, gjë që na jep rast për të reflektuar mbi të arritura gjatë këtij viti, si dhe synimet e pritjet për vitin e ardhshëm. Kjo pra është mbledhja jon e fundit e vitit 2023, gjë që na jep një rast për të reflektuar mbi të arriturat e këtij viti, si dhe synimet dhe pritjet për vitin tjetër. Në qershor, Lëvizja Vetëvendosje është bërë 18 vjeçare, ndërka që mbledhët e Këshillit Përgjithshëm, organit më të lartë subjektit tonë, i mbajmë që nga qershori i vitit 2011, atëherë kur u patëm bërë 6 vjeç. Kjo dhe thotë që për 150 muaj, i kemi mbajtur 53 mbledhje të Këshillit Përgjithshëm, apo më shpesh se në çdo 3 muaj. Vështirë të gjendet ndo një subjekt tjetër politik, jo vetëm Balkan, që e ka kaq aktiv forumin kryesor të organizatës si kurse ne. Por, sot, të nderuar delegat, letë fillojmë nga Këshilli këtu për të mos humbur kohë me vetë vetën e për të kaluar tek qendra televizijës tonë për degët tona. Viti 2024, për gjitha qendrat tona, duhet të jetë një vit i përgaditjes dhe i mobilizimit për proceset zgjedhore që i kemi para vetës në vitin 2025 me theks të veçantë në aspektin lokal. Shtabet tona lokale, përcaktimi i kandidaturave për asamble, e veç mas atyre për kryetare e kryetarë komunash, duhet të jenë në fokus për vitin që po vjen. E këto kërkojnë trajtim të veçantë e pavonesë. Kandidati apo pretendenti për kandidat komune nuk mund të quhet i till apo e till nëse nuk njeh thelbësisht e holësisht problemet e shumicës së lokaliteteve që përbëjnë komunën përkatëse. Të njihen detalisht e të flitet me kompetencë për shqetësimet e secilit lokalitet. Përveç takimit të rregullt me strukturën e pikës, qendra duhet të planifikojë e të realizoj aktivitete që lidhen drejt përse drejti me shqetësimet kryesore të lokalitetit përkatës që mund të jetë lagje a fshat në një komunë të caktuar. Duhet të jemi afër me qytetarin për mes komunikimit dinamik me të. Shumë nga lajmet e vendimet që merë qeveria jonë nuk paraqiten fare ose në rastin më të mirë paraqiten pjesërisht në pjesën dërmuese të spektrit mediatik në vendin tonë. Ne nuk kemi zgjedhur e as nuk do t'i zgjedhim metodat e pararendësve tonë për sponsorime që në thelb janë fasad. Ne kemi komunikuar në vazhdimësi me qytetarët. Nuk e kemi ndërprerë as njëherë komunikimin direkt me ta.
Prandaj të arriturat e qeverisë, vendimet që merren, duhen paraqitur e shpjeguar për qytetarët nga strukturat e lëvizjes. Vetëm kësaj informacioni është objektiv, i drejtë dhe i padevijuar. Shumë nga vendimet tona, skemat mbështetëse, masat e ndërmarra nga qeveria kanë prekur drejt përse drejt të qytetarit. Jo edhe shumë dihet e flitet për to, sepse dëshirojnë të minohet sa më shumë merita e institucioneve dhe qeverisjes mire demokratike. Qëllimi i dikujt mbase mund të jetë ky, por jo edhe yni. E qëllimi ynë është informimi i drejt të qytetarit. Identifikimi i problemeve me të cilët ballafaqohen qytetarët është hapi i parë, mbase edhe më i rëndësishmi, por kursesi përfundimtari. Për secilën kritikë që ne e bëjmë, në cilën do komunë, duhet të ekzistojë si minimum një alternativë e zgjidhjes. Pra, grumbullim e kategorizim problematikash në bazë të vizitave në terren së pari, e përpunim analizë, konkluzione e definim zgjidhjesh pasoj. Kështu duhet të funksionojmë, sepse vetëm kështu është e mundur të vim në shprehje në mënyrë serioze dhe bindëse. Duhet filluar një fushat antarësimesh në qendrat tona. Me që ka shumë njerëz që dëshirojnë të bashkohen në lëvizje, vetëm duhet që ne të shkojmë tek ata dhe të krijojmë hapësirën e nevojshme. Kur qëllimi është i përbashkët, ndërlidhja është lehtësisht e arrishme. Këtë ndërlidhje ofron edhe Sekretariati për Emancipim Politik nëpërmjet organizimit të shkollës politike në tri nivelet e saj. Kështu duke i ofruar aktivistëve tonë mundësi që të organizohen rreth forumeve të diskutimit për temat të filozofisë, shkencës politike, historisë, ekonomisë politike përmes nivelit teorik. Po ashtu është zhvilluar edhe niveli ekzekutiv për asamblesat tonë në komunat Republikës sonë, ndërkaq muajt e fundit ka nisur niveli organizativo-politik i shkollës politike, i cili mbahet në qendrat tona ku diskutohet për historikun e lëvizjes dhe qasjen tonë për tema me relevancë politike, kombëtare dhe ndërkombëtare. Sekretariati për Emancipim Politik i është përkushtuar punës me aktivistët tonë në mënyrë që ata të jenë të vetëdijshëm për rëndësinë e aktivizmit për kauzat politike në të cilat ne besojmë. Përveç organizimit me shkollën politike, ata kanë organizuar edhe klubin e librit e shfaqjen e filmave e të dokumentarëve. Kjo është bërë gjithnjë për të vënë pa faktin që puna për barazi e drejtësi, shoqëri më të emancipuar e shtet funksional nuk kryhet pa qenë së pari të vetëdijshëm për politikat që e kanë shkaktuar një shtet jo funksional e një shoqëri që nuk pranon mendimin ndryshë. Demokracia, liria e fjalës e mendimit, syri analitik e kritik, për rrethonat tona janë forcë shtytëse për punën që e bëjmë me aktivistët tonë. Kjo punë me aktivistët duhet vazhdoj edhe në aspektin lokal në krijimin e ambientit më të mirë në lagjet urbane e në fshatrat tonë. Për të arritur këtë, garimi ynë në nivelin lokal duhet të jetë me ekip, të përgatitur e adekuat, ndarë në fushat e dikasteret që mbuloj. Ata në rastin më të keq duhet të tregojnë që janë diametralisht më kompetent e të informuar se sa ekuivalenca e tyre në ekzekutivin lokal. Profesionisti ynë për bujqësin të azëm duhet të njohë këtë fushë, minimumi më mirë se sa drejtori aktual i bujqësisë në komunën ku ne jemi duke qeverisur. Si model për sukseset tona lokale, nuk kemi përse të shkojmë diku tjetër. I kemi në shtëpinë tonë, i kemi këtu me neve. Pra, i kemi 4 kryetarët shembullor të komunave, 5 kryetarët tonë, me Erdenaticin në Mitrovicën e Veriut, 6 kryetarët tonë me Lulzim Hetemin në Leposaveç, të cilët janë shembul në qeverisje, janë shembul organizimi për fitoret e arritura në pranverën e vitit 2021. Pra, Gjilani, Besiona, Podujeva dhe Shtimia
janë komuna të cilët duhet të analizohen e studiohen me kujdes dhe dashamirësi nga të gjithë aktivistët tonë onë mbon qendrave të Kosovës. Njohës të mirë të problematikave të qytetarëve, ofrues të mirë të zgjidhjeve të problemeve, besues mjaftueshëm në kauzën që besuan e të pandalshëm në punë, prandaj edhe fitues dje e drejtues të suksesshëm komunash sot. Këtë model të kryetarëve tonë të komunave në Kosovë duhet ndjekur dhe për këtë duhet punuar tejmase të gjithë aktivistët e vetëvendosjes. Në këtë kuadër, atë të përgatitjeve për nivelin lokal, ne tashmë kemi filluar takimet e para me drejtuesit tonë të qendrave, drejtuesit në qendra të dy strukturave të reja, GVV dhe RVV, drejtuesit e grupeve të këshilltarëve komunal, e përmes bisedave të hapura e produktive dhe projekteve bashkëpunuese edhe me palët e treta, si që janë organizatet të ndryshme me cilët bashkëpunojmë si levizje, do të kemi bashkarisht një pasqyrë reale të situatës organizative në qendra, por edhe situatës politike gjendjes përgjithshme në secilën komunë. Bashkarisht do të vendosim më të miren për të patur nesër alternativën më të mirë qeverisë lokale që duan dhe ju duhet qytetarëve tonë. Është domosdoshme që qeverisja që po e karakterizon nivelin qendror të përcillet e degëzohet në komuna në nivelin lokal. Vetëm kështu ndryshimi i gjithëmbarshëm e progresi shoqëror do të marrë drejtimin e duhur dhe qytetarët pa pengesa do të marrin trajtimin adekuat të shqetësimeve që hasin në përditshmërinë e tyre. Gjatë vitit 2023, dy strukturat e reja të lëvizjes që porsa përmenda gratë për vetëvendosje dhe rinia për vetëvendosje kanë shënuar progres shumë të mirë. Fatkeqësisht jetojmë në një kohë kur dhuna ndaj grave dhe vajzave po shfaqet në forma më tmerruese të mundshme. Ndryshimi thelbësor dhe i domosdoshëm i shoqërisë nuk mund të arrihet nga lart poshtë, por nga poshtë lart. Përmes organizatave të cilët bashkojnë dhe mobilizojnë gratë dhe vajzat aktiviste, sikurse gratë për vetëvendosje. Qeverisja dhe niveli i lartë, në fakt, është vetëm infrastrukturë i ndryshimeve që vinë nga poshtë, sepse nga poshtë vjen edhe demokracia edhe e vërteta. Të dashur aktivist e aktiviste, por me këtë rast posaçërisht për ju drejtohem aktivistve, që ta kenë parasysh, se në shoqërinë tonë, po jo vetëm, kur gratë kanë sukses, ato janë përpjekur e munduar dy fish ma shumë se burrat e shpesh edhe për kundër tyre. Ndërka që kur burrat kanë sukses, ata zakonisht janë ndihmuar nga gratë. Prandaj, teksa punojmë për të realizuar dhe festojmë të arriturat, le ta kemi këtë gjë të gjithë së bashku, se cili prej nesh parasysh. Edhe rinia për vetëvendosje ka shënuar progres të rëndësishëm në vitin e saj të parë të funksionimit. Energjia dhe përkushtimi jashtëzakonshëm i antarëve të kësaj strukture të re na ka bindur plotësisht se të rinjt nuk janë vetëm e ardhmja e Kosovës, por e tashmja e saj. Një ndër prioritetet e RVV-s ka qenë krijimi i një ambienti të hapur për diskutime të lira dhe ide inovative. Njëkohësisht ajo i ka dhënë fokus të veçantë procesit të antarësimit në organizatën e rinisë socialiste ndërkombëtare IUSY dhe rinisë evropiane socialiste UES. Si vjet ka vendosur dhe konsoliduar kontaktet me të dy organizatat me shpresë që viti 2024 do të sjellë rezultate konkrete. Por bindjen time, suksesi më i madh i rinisë për vetëvendosje gjatë këti viti ka qenë organizimi konferences së rinis Ana Morava 2023. Kjo konferencë ka bashkuar të rinj nga i gjithë vendi për të diskutuar çështje të rëndësishme politike, shoqërore, ekonomike, kulturore, kombëtare. Diskutimet dhe panelet kanë ofruar një platformë për shkëmbimin e ideve dhe krijimin e strategjive inovative për të ardhmen e vendit tonë përbashkët.
Mes të arriturave më transishme televizijës, si vjet kanë qenë edhe ato të sekretariatit për marrëdhënie ndërkombëtare. Së pari, me datë 19 janart këti viti, Levizia Vetëvendosje ka formalizuar zyrtarisht bashkëpunimin me Socialdemokratët e Zvicrës, duke nënshkruar një memorandum bashkëpunimi në Zyrë. Në të njëjtën kohë janë intensifikuar diskutimet për të formalizuar bashkëpunimin edhe me Partinë Socialdemokratë në Austri, si dhe me SPD-n e Gjermanisë. Në anën tjetër, janë dërguar mbi 30 letra zyrtare apo telegrame drejt Socialdemokratëve anën bon botës. Ndërkohë gjatë kësaj periudhe, Levizia jonë ka qenë pjesëmarrëse në disa organizime jashtë vendit, më së shumti ndonjëherë, e nga të cilat më të rëndësishmet janë Kongresi Internacionale Socialiste në Madrid, dy vizita në Zvicër, Kongresi 80 i PS-s në Marseille, Francës, Akademia Rajonale Antikorrupsion Sloveni, pjesëmarrja në Friends of Western Balkans në Selanik, Greqisë, pjesëmarrja në kampin veror të LSDM-s në Ohër, takim me SPD në Nordrhein-Westfalia të Gjermanisë, konferenca vjetore e laburistëve në Liverpool të Mbretërisë së Bashkuar, mbledhja për Ballkan nga Internacionala Socialiste në Tiranë, forumi socio-ekologjik në Shkup të Maqedonisë së Veriut, kongresi i PES Party of European Socialists në Malaga të Spanjës, seminari apo mbledhja e grupit parlamentar të Parlamentit Evropian Socialist and Democrats me temën zgjerimi i Bashkimit Evropian në Bruxelles, kongresi Parti Socialiste të Shqipërisë në Tiranë, kongresi i SPD së Gjermanisë në Berlin dhe PES mbledhja parapërgatitore me liderët e Bashkimit Evropian për Këshillin Evropian në Bruxelles. Në secilin nga këto vizita jashtë vendit, përveç aktiviteteve kryesore, janë zhvilluar edhe takime të tjera me socialdemokratët nga rajoni dhe më gjërë. Në këtë rast, duhet të falenderojmë posaçërisht aktivistët tonë në Mërgat dhe bashkëdhëtarët tonë në përgjithësi, të cilat po luajnë një rol teje të rëndësishëm për afirmimin e lëvizjes vetëvendosje në Evropën perëndimore e më gjërë. 10% antarësisë sonë janë në Mërgat. Dhe ata kanë rol të madh edhe për lëvizjen tonë, ashtu si shkanë për shtetin e për kombin tonë. Dhe që të gjithë natyrisht i mirëpresim me padurim për këto festat të fundvitit. Gjatë kësaj periudhe është intensifikuar diskutimi me Internacionalen Socialiste, ku edhe kemi parashtruar kërkesën tonë për avancim të statusit ton. Me 12 tetor të këtij viti, në mbledhjen e kryesisë së 5, është votuar në parim për antarësinë e lëvizjes vetëvendosje. Vetëm një muaj më vonë, në Kongresin e përgjithshëm të këtij rrjeti në Malaga të Spanjës, u votua dhe u miratua antarësimi i lëvizjes. Sikurse çdo vit, kemi pasur bashkëpunim të ngushtë me organizatat ndërkombëtare, të cilat veprojnë në Kosovë, e posaçërisht sikurse FES, NDI dhe IRI. Për mes këti bashkëpunimi, kemi përfituar një numër të konsiderushëm të punëtërive, akademive dhe organizimeve të tjera. Në zyre televizis dhe vendosje, kemi pritur disa delegacione nga jashtë, si delegacioni nga SPD-ja e Gjermanis, delegacioni i SPS Zvicrës, grupe gazetarësh nga Amerika, Mbretëria e Bashkuar, Australia, dhe Kanadaja, të cilët kanë shërbyer për mediat prestigjioze si BBC e New York Times, ambasadorin e NDI për Kosovë, drejtorin e FES për Kosovë dhe drejtorin rajonal të FES, si dhe drejtorin rajonal për Evropë dhe nënkryetarin e IRI. Si që kam përmendur edhe më herët, një ndër detyrat kryesore të çdo antare të lëvizjes sonë është për ta komunikuar në mënyrën më të qartë e të drejt për drejt të mundshme të arriturat e qeverisë së lëvizjes vetëvendosje. Kur flasim për të arriturat e lëvizjes sonë në vitin 2023, pra nuk mund të lihen anash arritjet e qeverisë sonë. Me 14 shkurt 2021, lëvizja vetëvendosje ka shënuar një fitore historike të paparë në Kosovën e pas luftës me dy premtime, drejtësia dhe punësimi. Ose me fjalë të tjera, avancimi i demokracisë, sundimit ligjit dhe drejtave të njeriut në njërën anë
dhe zhvillimi socioekonomik që rritjen e shpërndon për të gjithë qytetarët në anën tjetër. Tash në fund vitit 2023, pas 2/3 të mandatit ton 4-vjeçor, sukseset e qeverisë sonë në këto dy drejtime janë më të dukshme e të pranishme se kur më parë. Përsa i përket drejtësisë, këtë vit Dogona ka inisuar 83 kallëzime penale apo 43.1% më shumë se sa në periudhën e njëjtë të vitit para prak. Pra, ne krahasohemi me vetën tonë në vitin që shkoi, ndërkohë që jemi të pakrahasueshëm me qeveritë para nesh. Prej fillimit mandatit deri tash, 30.6 milion euro mall janë konfiskuar nga operacionet e Dogonës Kosovës, 34 rrugë ilegale janë mbyllur, prej tyre 26 në veri të vendit, 16 laboratorë të drogës janë shkatruar, 9 prej tyre po ashtu në veri, mbi 2.2 ton substanca narkotike janë konfiskuar dhe mbi 14 milion euro janë sekuestruar në ndryshimin e keqpërdorimit dhe shpërlarjes së parave. Progresi ynë në fushën e drejtësisë është konfirmuar edhe nga vëzhgues të pavarur ndërkombëtar. Gjatë mandatit ton jemi përmirësuar për 20 vende në indeksin e luftimit të korrupsionit të Transparency International dhe 22 vende në indeksin e lirisë së medjave të Reporters Without Borders. Jemi të parët në Ballkanin Perëndimor për demokraci elektorale sipas VDEM Institute Varieties of Democracy, si dhe të parët në Ballkanin Perëndimor, të dytët në Evropë dhe të tretët në botë për përmirësimin në të drejtat politike dhe liritë civile sipas Freedom House. Si vjet kemi shënuar progres dukshëm edhe në kornizën legjislative për drejtësi. Amandamentet kushtetuese dhe projekt ligji për vettingun në drejtësi u finalizuan. Janë miratuar ligji për byron shtetërore për verifikimin dhe konfiskimin e pasurisë pa justifikuar dhe ligji i ri për prokurorin speciale të Kosovës për luftën kundër korrupsionit. Me zbatimin e këtyre ligjeve, lufta jonë kundër korrupsionit, sidomos sistemi i drejtësisë dhe me zyrtarëve të lartë politik, do të kalojë në një nivel edhe më të lartë. Progresi ynë në fushën e drejtësisë, veçse ka fuqizuar zhvillimin ekonomik të vendit. Antikorrupsionin e kemi bërë rritje, lirin e kemi bërë zhvillim. Individet dhe bizneset janë më të gatshëm të paguajnë tatime, kur e dinë se parat e tyre do të shpenzohen për të mirën e vendit. Dhe kursesi për të mbushur gjepat e politikanëve të korruptuar dhe të familjarëve të tyre. Po ashtu kompanitë huaja janë më të gatshëm të investojnë në Kosovë, kur e dinë se nuk do të detyrohen të paguajnë ryshfet për të bërë biznes në vendin tonë. Nuk është për çudi pra që ekonomia e Kosovës është më e fortë se kur, pavarësisht krizave të shumëfishta, si për bizneset, ashtu edhe për familjet dhe qytetarët të thjeshtë. Qarkullimi i bizneseve gjatë periudhës janar-tetor 2023 ka arritur vlerën 15.83 miliard euro, 6.9% më shumë krahasim me periudhën e njëjtë të vitit kaluar. Pra ne krahasojmë vitin ton me vitin ton të kaluar dhe identifikojmë po ashtu sukses të dukshëm, progres të vazhdueshëm. Vlera e mallrave në eksport për periudhën janar-nëntor 2023 ka qenë 756.9 milion euro. E le të krahasoj me vitin 2019, 421 milion euro më shumë, ose 139%. Pra përqindjet të qeverisja e Lëvizjes së Vendosjes kanë kuptim veç kur e krahason vitin ton me vitin ton. Për ndryshe, si të shkojsh me krahasu me dikun atje 2019, 2018 e të poshtë, shkon 100%, 200%. Pra kjo të regon ku kemi qenë, dhe kjo të regon se sa shpejt e shumë po ecim për para. Në mandatin ton drejtash, raporti i eksporteve ndaj importeve është rritur nga 1.9 në 1.6. Vetëm brenda mandatit tonë. Në vendet e tjera zhvilluara, qeverit për mandatin e tyre përpiqen së pari të mos bëhet më keq. Për kupim kryesore kanë mos më bëhet më keq. E mandej të kenë përmirësime inkrementale minimale. Ndërkohë që shihni shifrat e qeverisjes tonë më pak se 3 vjeçare. Është dyfishuar
edhe numri i trive të punësuar, ku në fillim të vitit 2021, në fillim të vitit 2021, ishin 28.293 persona, tri. Kurse në fund korrikut 2023, numri i trive të punësuar ishte 60.884. Ma shumë se dyfish, brenda një mandati, ma gjeni një qeveri, jo në Balkan, për dhe në Evropë, që e dyfishon, që ma shumë se e dyfishon, punësimin e trive, brenda një mandati, për vetëm 2/3 e mandati. Mbrëm, e morëm të gjithë lajmin e mirë, se me votet e deputetve të mazhorancës grupit tonë, parlamentar kemi përmbushur edhe një premtim të kafshëm tonin, duke miratuar projekt ligjin për fondin sovran. Me themelimin e këtij fondi do të kalojmë nga një sistem i privatizimit të asetëve shtetërore, sistem i cili më shumë ka shërbyer interesat e ngushta të individëve të pushtetshëm, në një institucion që punon për interesat e përgjithshme të gjithë qytetarëve të Kosovës. Fondi sovran do t'i forcoj ndërmarrjet publike, do të sjellë një cikël të ri investimesh në vend dhe do të shtoj qarkullimin e kapitalit investiv në ekonominë tonë. Për dy dekada pas luftës, ekonomia e Kosovës, burimet e saj, janë shëndruar në plaçk për zhvatje me një proces brutal privatizimi të shkapërderdhjes centrifugale. Nga ky proces i dy dekadave centrifug, po kalojmë në fazën centripetale, ku vendi ynë edhe ekonomikisht, jo vetëm historikisht, politikisht, kulturalisht, do të peshoj rënd, gjithnjë e më rënd. Pra, nga një tendencë dy dekadëshe centrifugale, fondi sovran është thelbi i kalimit në fazën centripetale, ku rritet graviteti i vendit ton edhe si ekonomi kombëtare. Ne do të jemi shembull për këtë, për gjithë shqiptarët në Ballkan, do të jemi shembull edhe për shtetet e qeveritë e tjera, jo vetëm kontinentin ton. Pra kalimi nga centrifugalia dy dekadëshe në një ekonomi ku rritet graviteti i saj në shtetin tonë. Fondi sovran Fondi sovran e bën reversibil procesin e shkapërderdhjes ekonomike që ka ekzistuar në të kaluar. Me politikat tona zhvillimore, të hyrat buxhetore gjatë periudhës janar-nëntor 2023 kanë arritur vlerën prej 2.6 miliard euro. Të hyrat buxhetore. 340 milion euro, ose 15% më shumë në krahasim me periudhën e njëjtë vitit kaluar. A e kuptoni? Ne po e te kalojmë vetëm për 15%. Në vendet e tjera, qeverit as ëndër se shohin dotë, ta bëjmë brenda mandatit të tyre 15% më shumë se qeveria paraprake në vendin përgatës. Ne, year on year, vit pas viti, këtë vit 15% më shumë tyra se vitin e kaluar. Po i them këto sepse nuk transmetohen që shëtë një. Për rjedhoj, buxheti ynë për vitin 2024, i miratuar këtë javën ku vend, ka kapur vlerën prej 3 miliard e 314 milion euro, i cili paraqet buxhetin më të lartë që ka pasur Kosova ndonjëherë. Gjithsej, nga fillimi i mandatit, në vitin 2021, buxheti është rritur për 860 milion euro, apo 35%. Nuk po jam shumë i vetëdijshëm, a është mikrofoni a fyti im, po... Gëdi. Prandaj po e përsëris këtë fundit edhe herë. Nga fillimi i mandatit, në vitin 2021, buxheti është rritur për 860 milion euro apo 35%.
2021, 2024. Për 3 vjet, 35% buxhet shtetëror më shumë. Këta para neve, e moni mendë, se s'keni qysh, mos me mojt mendë, se e kena përjetu gjithë në lëkurën tonë, mendjet tona, e në kockat tona, pasëroheshin individet. Dhe tash i ka ka psikleti, pse po pasërohet shteti? Se këta e mësu individet mu pasëru nga qeverisja. Me neve, nuk ndryshojnë kontot individuale, por buxheti shtetëror. Viti arshëm është viti i parë, ku do të arrihet shifër dyshifrore miliardëshe e brutoproduktit vendor. Do të kalohen 10 miliardë. Në vitin 2020, që ka qenë vetë pandemik, brutoproduktit vendor ka qenë 6.78 miliardë, por dhe nëse e kra që i bie, dhe më thonë, një rritje prej 50% e brutoproduktit vendor, ndërka që krahasuar me vitin para pandemik, ku ishte rreth 7 miliard, i bie 20% rritje brutoproduktit vendor për vetëm 5 vjet. Ma gjeni një vend tjetër, jo veç në rajonin e Ballkanit, ku brutoproduktit vendor i shtetit rritet 20% për 5 vjet. Pra, me neve pasërohet shteti, pasërohet kombi, jo individet e veçantë, po individet qytetar të shtetit tonë në kuptimin universal të fjalës e jo partikular oligarkik të fjalës. Prandaj edhe ekziston ky kundërshtim ndaj këtij progresi, sepse ekziston një pakicë që po hum shumë, por ne jemi që shumica të fitoj gjithnjë më shumë. Kjo është qeverisja edhe e mirë, edhe e drejtë, edhe demokratike, e juaja, e jona, e qytetarëve e Lëvizjes së Vendosit. Dashur antar, këtu janë të arriturat për të cilët ne gjithë duhet të jemi krenar. Duhet t'i theksojmë e t'i afirmojmë ato. Mirë po, nuk duhet harrojmë kur se edhe rritja e hyrave, edhe buxhetin vetveti nuk janë vlera të vetë mjaftueshme. Për kundrazi, janë vetëm mjete për të reinvestuar në ekonominë dhe shoqërinë tonë për të mirën e gjithve dhe sidomos për ata të cilët kanë nevojë më shumë. Në një shtet demokratik, qytetarët kanë të drejtë ta dinë se si po i harxojnë paratë e tyre. Dhe ne si qeveria e tyre e kemi për detyrë për t'u treguar atyre. Së pari, deri më sot, qeveria jonë me vendime ka shpërndar 822 milion euro drejt për drejt të qytetarët dhe të familjet e Kosovës. Në këtë shifër përfshihet pakoja më e madhe mbështetëse në rajon, sipas Bankës Botërore, për të ndihmuar qytetarët në përballje me inflacionin dhe krizën energjetike si përqindje të brutoproduktit vendor sipas Bankës Botërore. Pra, këtë vit kemi ndarë gati 3 milion euro për përmirësimin e kushteve të banimit për komunitetet jo shumis në gjendje të rënd ekonomike dhe sociale, dhe këtë muaj do të shtojmë edhe në subvencionim prej 100 eurosh për secilin fëmijë drejt moshën 16 vjeçare, si dhe për secilin pensionist marrës në Republikën tonë. Në lidhje me këtë, si Lëvizje duhet të jemi shumë të qartë për një gjë. Ata që i denigrojnë këto subvencione, si harxhim i kotë i buxhetit të shtetit, nuk i kuptojnë nevojat e fëmijëve dhe pensionistëve, të nënave e të studentëve, të qytetarëve të vendit tonë dhe as që i kanë prioritet ato. Ata që i quajnë shtesat për fëmijë lëmosha, nuk e kuptojnë obligimin tonë shoqëror për të lehtësuar sadopak barrën e rritjes së një familje, barrë e cila bie disproporcionalisht mbi nënat. Ata as nuk e kanë prioritet pavarësinë financiare të grave, 90.000 prej të cilëve kanë hapur llogari bankare për herë të parë në emrat e vet vetëm për shkak të këtyre shtesave. Që secili fëmijë dhe secili pensionist të përfitojë 100 euro më shumë gjatë festave të fundvitit, fal rritjes son rekorde ekonomike dhe buxhetore, nuk quhet lëmosh, por quhet drejtësi.
përveç mbështetjes familjeve dhe qytetarëve thjesht. Qeveria jonë vitin 2023 ka vazhduar të mbështes bizneset e Kosovës. Kemi miratuar strategjin për zhvillim industrial dhe mbështetjet biznesit 2030 dhe kemi arritur marrëveshje për qasjen fondin 4.2 miliard euro të Bashkimit Evropian për sektorin privat për vitet 2021-2027. Po ashtu, kemi përkrahur biznese për mes miratimit të ligjive të reja dhe mbështetjes financiare për 418 biznese dhe fondin kosovar për garanci kreditore. Njëkohësisht kemi ofruar subvencionime për biznes të vendit për të rritur nivelin e punësimit në sektorin privat. Nga masa qeveria për familjet, gjatë periudhës janar-tetor 2023, janë ndërmjetësuar 1.365 punëkërkues. Nga masa mbështetja për punësim të grave, e cila është rihapur në dhjetor 2022, kanë përfituar 522 gra. Dhe për me skemës superpuna, janë punësuar 8.496 tri, 4.311 vajza dhe 4.185 djem në gjithsej 6.401 biznese. Edhe në fushën e bujqësis, mbështetja nuk ka munguar, gjatë mandatit ton është rritur derin 216% për krahja me subvencione. Dhe si vjet është hartuar dhe miratuar programi për pagesa direkte për vitin 2023 me aplikimin e 32.728 fermerve të cilve pritet të shpërndohen 60.6 milion euro mbështetje. Viti 2023 ka qenë viti infrastrukturës transportit. Kemi nisur projekte infrastrukturore me Shqiprin, Maqedoninë e Veriut dhe Malin e Zi, si që janë Hekurudha, Prishtin, Durrës, rruga Prizren të Tov dhe projektet rrugore që e lidhin Kosovën me Malin e Zi, Peirozhoj dhe Deçanplav. Por njëkohësisht kemi vazhduar me ndërtimin dhe asfaltimin e rrugëve brenda Kosovës, si që janë autostrada Gjilan Prishtin, rruga Prishtin Podujev, rruga Prishtin Mitrovic dhe rrugë në veri të vendit. Viti 2023 ka qenë po ashtu viti madh për kulturën, rinin dhe sportin, një vit në të cilin u rikthye festivali i këngës në Radio Televizion e Kosovës. Kosova u shpall nikoqire e lojrave mesdhetore 2030. Ngjarja më e madhe multisportive në historinë e vendit tonë e ku do të marrin pjesë 7 komunat Kosovës me në krye Prishtinën dhe Durrësin, si dhe vendi ynë u antarësua në asociacionin për të rinjtë e YCA, i cili do të sjell benefite brenda dhe jashtë Kosovës për të gjithë të rinjtë tonë deri në moshën 30 vjeçare. Investime dhe reforma kyçe kemi bërë në tre prej sektorve që janë dëmtuar mas shumëti nga dy dekadat këtë qeverisjes e zhvatjes: energjia, shëndetësia dhe arsimi. Në vitin 2023 kemi ecur përpara në rrugën e gjatë të rehabilitimit të këtyre sektorve. Sektori energjisë nuk mund të rehabilitohet pa investuar në përmirësimin e sistemit ekzistues të transmetimit, në burime të reja të energjisë, sidomos ato të ripërtrishme, si dhe në rritjen e eficiencës energjetike. Gjatë vitit 2023, qeveria ka shënuar progres në gjitha këto drejtime. Kemi arritur marrëveshjen prej 6 milion euro me bankën gjermane KfW, për parkun solar 100 megawatt në KEK, si dhe me Bersh, Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, për projektin e ngrohtorës solare në Prishtinë në vlerë prej 23.2 milion euro. Pastaj është aprovuar projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes kredis me KOST dhe KfW për projektin zhvillimi i sektorit energjisë faza 7, i cili ka për qëllim përmirësimin e sistemit të transmisionit në Kosovë. Për të parandaluar dhe lehtësuar kriza energjetike në të ardhmen, kemi investuar 30 milion euro në eficiencë energjetike, duke përfshirë 10 milion euro për subvencionimin e qytetarëve për blerjen e pajisjeve shtëpiake dhe të ngrohjes. Në fushën e shëndetësisë, këtë vit kemi ndërmarrë një hap transition për të ndalur keqpërdorimet në tregun e barnave, duke miratuar ligjin për shmimin e produkteve medicinale në Kosovë. Ky ligj synon të mbrojë qytetarët nga çmimet e larta të barnave dhe të ofrojë çasje të përballueshme në ilaçe. Kemi përdisuar listën e barnave esenciale me bugjetin e dyfishuar për 60 milion euro.
duke përfshirë 7 produkte të reja dhe rritjen e bugjetit për kujdesin shëndetësor. Dhe kemi investuar mbi 5 milion euro në pajisje dhe autoambulanca, për të përmirësuar infrastrukturën dhe shërbime shëndetësore, si dhe për të reduktuar listat e pritjes në për spital. Në fushën e arsimit, në vitin 2023, kemi miratuar ligjin për edukimin në fëmirin e hershme në Kosovë, i cili regulon edukimin cilësor nga lindja deri në moshën 6 vjeçare, si dhe e bën të obligueshëm atë nga vitit 2024. Kemi vazhduar përmirësimin e infrastrukturës arsimore, me qerdhe të reja, shkolla e salat edukatës fizike, rinovim dhe furnizim me inventar dhe pajisit të shumta për shkolla dhe sala sportive. Nga vitit 2003, derin për fundim vitit 2020, pra për 17 vite, janë ndërtuar gjithsej 4 qerdhe për fëmi. Për 17 vjet në Kosovë, janë ndërtu 4 qerdhe. 2003-2020. Nga marrja e mandatit ton 2021 e deri më sot, struktura e qerdheve është si vjen. 4 qerdhe të përfunduara, 26 në proces të punës, 3 adaptime të shkollave në qerdhe në proces të punës dhe 8 qerdhe në proces të tenderimit. Sipas kësaj i bie që 850% më shumë qerdhe janë proces ndërtimit ose të ndërtuara në periudhën 2021-2023 se sa në periudhën 2003-2020. Apo e kuptoni tash se cila është kritika që na bëhet? Ata nuk mund flasim për vete, prandaj edhe shpifim për neve. Mbi të gjitha e kemi rritur numrin e bursave. Na kemi nevojë që sa më shumë qytetarë të studiojnë, të mësojnë, të bëjnë kërkime shkencore, të ngriten profesionalisht e intelektualisht, e sidomos vajzat. Bursat STEM për vajza, për shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematikë. Ja se si janë ngritur nga vitin vet në mandatin tonë, se ma heret mund krasohme. 1365 bursa në vitin 2021. Në vitin 2022, për vajzat në STEM, 1383 bursa. Dhe si vjet, për vajzat që studiojnë në STEM, 1882 bursa. Para neve, se cilin vit, zero. Pra, gjithsej, gjithsej 2021, 2023, 4630 bursa vetëm për vajza në shkencë, teknologji, inxhinieri dhe matematikë. Pra, për vetëm 3 vjet e më përpara për më shumë se 20 vjet, zero. Ne jemi të përqendruar me ndihmën e mërgatës tonë, të dijes së tyre dhe përvojës së tyre në lidhjen e tregut punës me arsimimin profesional. Dhe kemi shtrirë programin e arsimit dual të 12 profile në 21 shkolla të 14 komuna me 920 nxënës. Ashtu që për një diplomë shkolle të ketë një vend pune. E jo të kemi punëtor pa asnjë diplomë, certifikat dhe në anën tjetër aq shumë të diplomuar të papunë. Urzimi midis tregut punës dhe arsimimit profesional është jetik për ekonominë dhe për shoqërinë e vendit tonë. Të nderuar delegat Këshillit Përgjithshëm, pas sulmit terrorist e kriminal të 24 shtatorit të sponsoruar e orkestruar nga Serbia, dhe rënjës rështerit policis herojt Kosovës Afrim Bunjakut, nuk ka sektor më transishëm se sa aj i siguris prej kërsnimeve të jashtë me sidhët brendshme. Për këtë arsye, qeveria jonë si vjet ka investuar gjithsej 200 milion euro për mbrojtjen e vendit, një shumë që e te kalon 2% brutë produktit vendor, duke plotësuar kriterin për shtetet antare të NATO-s. Forca e sigurisë Kosovës gjatë vitit 2023 ka realizuar 198 trajnime dhe 22 ushtrime fushore, si dhe ka bërë blerje strategjike ushtarake për 30 milionarë.
dhe për të forcuar edhe më tej sigurinë e vendit, kemi rekrutuar 850 policë të ri, me 500 rekrut të ri të parapar për vitin e arshëm 2024, si dhe 629 ushtarë të ri, me 600 rekrut të ri për ushtrinë tonë të parapar për vitin 2024. Bashkë me këto investime në sektorin e sigurisë, Kosova në vitin 2023 ka shënuar progres të jashtëzakonshëm në forcimin dhe përmirësimin e statusit dhe pozitës ndërkombëtare të shtetit tonë. Si vjet ka ecur përpara aplikimi ynë për të antarësuar në Këshillin e Evropës, ku Komiteti i Ministrave i Këshillit e Evropës ka votuar pro antarësimit tonë me 24 prill. Dhe me 18 prill 2023, pra më pak se një javë para kësaj date, procesi liberalizimit të vizave për Kosovën përfundoi me sukses. Prej 1 janarit të vitit 2024, qytetarët tonë më në fund do të gëzojnë lëvizjen e lirë në Bashkimin Evropian. Pra, përveç se ne plotësojmë zotimet e premtimit tona, qeveria jonë është ajo e cila i plotëson edhe premtimit e zotimet e rrejshme të aty në para neve. Ata flisnin e bërtisnin duke shpifur e uzotuar për gjë që së realizoheshin asnjëherë, ndërkohë që ne zotohemi dhe i plotësojmë ato tonat, por për të mirën e qytetarëve, edhe kur ka pas në i zotim të mirë të atyre të këqive, ne gjithashtu e plotësojmë. Nuk e kemi lënë anash as mërgatën tonë, ambasadorët dhe përfaqësuesit tonë për ditëshëm në për vendet ku jetojnë. Si vjet kemi vazhduar programin Citizen Diplomacy Fellowship, përmes të cilit 10 profesionistë rinj nga mërgata angazhohen dhe kontribuojnë në institucione vendore. Këtë vit po ashtu është mbajtur edicioni i parë i forumit ndërkombëtar Ulpiana, në të cilin u shkëmbyen ide inovative të përfshirjes dhe angazhimit të mërgatës, duke dëgjuar edhe praktikat më të mira nga vendet tjera demokratike në përbotë. Mbase e arritura më e madhe e qeverisë në rrofshin ndërkombëtar si vjet, ka qenë marrëveshja bazike e datës 23 shkurt ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, bashkë me aneksin e zbatimit të datës 18 mars. Në qeveritë kaluara flitej për ndarjen e Kosovës dhe nënshkrueshin marrëveshje të dëmshme për Kosovën, që ishin edhe antikushtetuese e antiligjore, e të cilët Serbia edhe sot e kësaj dite insiston që të zbatohen. Në dialogun Bruxelles, unë nuk kam pasur e nuk kam vështirësi të cilët nuk janë trashëgimi e tyre. Por me qeverinë e lëvizjes vendosje, ne kemi arritur një marrëveshje të re, e cila flet për integritetin territorial të Kosovës, si shtet sovran dhe i barabartë, dhe të cilën Serbia po refuzon ta nënshkruaj dhe mundohet vazhdimisht që të ikë, madje këtë javë edhe zyrtarisht e me shkrim siç e pam nga Brukseli. Të dashur antar, pa u zgjatur më tepër, në fund të vitit 2023 është më së qartë se kemi shumë çka për të gëzuar dhe për të festuar. Në vitin 2024 sigurisht do të kemi shumë e shumë suksese të arritura e fitore të tjera e të reja. Por, si që kam theksuar edhe më herët, na pret edhe punë, mund, djerës, angazhim. Letë jemi krenar për sukseset tona, por njëkosisht të mos e harrojmë kur rrugën e vështirë dhe plot sfida që kemi kaluar bashkë për të arritur aty ku jemi, si lëvizje dhe si qeveri, si aktivist e si qytetar, si përfaqësues e si zyrtar. Ju faleminderit shumë.
Falenderojm kryetarin, kryeministrin Kurti për fjalën e tij, për risjelljen në vëmendje të progresit të qeverisë, i cili, siç e tha edhe kryeministri, ndoshta nuk po arrin të bëhet aq sa duhet i njohur për të gjithë qytetarët dhe mendoj ndoshta jo vetëm për shkak të mungesës shpërndarjes së informatave, por edhe për shkak se pritshmëritë e qytetarëve, por edhe pritshmëritë tona për punën tonë janë tepër të larta. Andaj edhe një herë duke pasur në mendje gjithë statistikat, rezultatet, progresin që e paraqiti kryeministri, let na shërbej kjo jo vetëm si motiv për më shumë punë për të gjithë ne, por edhe si porosi për secilin e secilin prej nesh që këto t'i ndajmë me qytetarët tonë në secilin komunë e në secilin lagje. Me kaq po e mbyllim pjesën e parë të mbledhjes të përgjithshme, bëjmë një pushim 20 minuta, rikthehemi në orën 12:10. Dhe ndërprejme dhe transmitimin live në Facebook dhe i falenderojme dhe media që e përcelën këtë pjesë të mbledhjes.